Kur mendojmë për një hetim në vendin e punës, çfarë na vjen ndërmend? Zakonisht, një kërkim objektiv për të vërtetën, apo jo? Një proces i pastër, i drejtë, pa asnjë anshmëri. Po mirë, ç'ndodh kur vetë mjetet e hetimit janë të dëmtuara? Ose edhe më keq, kur vetë hetuesit, pa e kuptuar fare, po e sabotojnë gjithë procesin nga brenda? Po, kjo është pikërisht pyetja që duhet na bëjë të mendojmë thellë, dhe përgjigja, sinqerisht, është pak tronditse, sepse pavarësisht qëllimeve më të mira në botë, çdo hetimi vetëm është i prekshëm. Dhe jo, nuk po flasim për korrupsion të hapur, po flasim për diçka shumë më delikate, diçka që ka të bëjë me vetë mënyrën se si funksionon truri ynë. Ja ku jemi, po flasim për anshmëritë psikologjike. Dhe duhet ta themi qartë, këto nuk janë defekte karakteri, absolutisht jo. Janë thjesht, le të themi, software-i i trurit ton që funksionon në mënyra shumë të parashikueshme. Janë pikërisht ato grackat mendore që për shembull e bëjnë një hetues t'i besojnë më shumë një dëshmitari që vërtet e flet me zemrim sesa atij tjetrit që është i qetë dhe paraqet fakte. E kuptoni? Dhe pikërisht këto gracka mund të çojnë në padrejtësi të mëdha. Pra, ja çfarë do të bëjmë? Do t'i hyjmë thellë kësaj teme. Do të zbulojmë këtë sabotjes të padukshëm që fshihet në mendjen tonë. Do të shohim se si dëshmitarët dhe provat mund të jenë të komprometuara. Do të analizojmë si vetë procesi mund të dalë krejt nga shinat, dhe madje si puna në grup mund të kthehet në një dobësi të madhe. Dhe sigurisht, në fund do të shohim se si mund të mbrohemi. Atëherë, le t'ja fillojmë. Okej, le ta sqarojmë diçka që në fillim askush nuk zgjohet në mëngjes duke thonë, sot do të bëj një hetim të anshëm. Jo, problemi është shumë më dinak se kaq. Këto anshmëri nuk janë zgjedhje të ndërgjegjshme, janë reflekse. Truri ynë përdor gjithmonë rrugë të shkurtra mendore për të përpunuar botën, dhe shumicën e kohës kjo na ndihmon. Por brenda një salle hetimi, ato rrugë të shkurtra shndrohen në kurthe vdekprurse për të vërtetën. Mirë, çdo hetim ku fillon? Me informacionin, natyrisht. Por, çfarë ndodh kur vetë burimi i këtij informacioni, pra dëshmitarët dhe provat, është i kontaminuar që në fillim? Po, pikërisht këtu fillon të prishet i gjithë zinxhiri. Le të shohim pak disa nga anshmëritë që infektojnë vetë faktet. Kjo e para është një klasike e vërtet. Anshmëria e pëlqyeshmërisë sociale. E njohim të gjithë apo jo? Nuk është tamam gënjeshtër, është më shumë, si thuash, marketing personal. Ai instinkti që kemi të gjithë për të paraqitur versionin më të mirë të vetes, për t'ia dhënë një lushtër të vërtetës. Në një intervistë pune, kjo pritet, por në një hetim, ky lustrim mund të fshet detaje absolutisht thelbësore. Dhe ja si duket kjo në praktik. Shikoni, këtu nuk po flasim për kriminal që fshehin prova. Jo, po flasim për njerëz të zakonshëm që thjesht menaxhojnë imazhin e tyre. Për shembull, dëshmitari që thot, unë isha thjesht një vëzhgues, nuk u përfshiva, ose punojnësi që flet me atë zhargonin e korporates pa thënë asgjë konkrete, apo menaxheri që kur për asnjë arsye nuk pranon asnjë gabim. Çfarë kanë të përbashkët këta? Të gjithë po e sanitizojnë të vërtetën, dhe hetuesi mbetet me një version të pastruar, por krejtësisht të pavlefshëm. Dëgjoni këtë fjali. Unë thjesht përpiqem të bëj më të mirën dhe të mos shkaktoj probleme. Duket krejtësisht e pafajshme, apo jo? Po jo. Për një hetues të stërvitur, kjo duhet të jetë si një sirenë alarmi, sepse kjo nuk është një përgjigje, kjo është një deklaratë qëllimi. Në thelb, personi po thotë, dëgjoj, unë do të jap versionin e lehtë, të pastër dhe pa probleme. Mos prit nga unë të tregoj detaje të vështira. Mirë, po nuk janë vetëm dëshmitarët që e shtrembrojnë informacionin. Donjëherë vetë hetuesit të dëgjojnë gabim, dhe kjo na çon tek anshmëria tjetër, anshmëria e negativitetit. E dini, truri ynë është si një magnet për lajmet e këqija. Është një instinkt i lashtë mbijetese, për qenë të vëmendshëm ndaj rrezikut. Por kur ky magnet aktivizohet gjatë një hetimi, ai i jep një peshë krejtësisht jo proporcionale çdo komenti, veprimi apo emocioni negativ. Dhe ja ku bëhet vërtet e rrezikshme. Vetëm mendojeni pak. Një punonjës ka 10 vite performancë të shkëlqyer, por një ditë bën një koment të zemëruar në një mbledhje. Çfarë do të mbahet mend gjatë hetimit? Vetëm ai komenti. Apo një akuzë dramatike, plot lot. Do të marrë gjithmonë më shumë vëmendje se sa një mohim i qetë dhe i argumentuar. Dhe gabimi fatal që bëhet këtu është se ngatërohet volumi me vërtetësinë. Okej, pra deri tani kemi parë se si përbërësit, pra faktet, mund të jenë të prishura. Tani do të shohim diçka ndoshta edhe më të keqe, kur vetë receta, pra procesi hetimor, është i gabuar. Këto janë ato anshmëritë që nuk shtrembrojnë vetëm një fakt të vogël, po e devijojnë të gjithë hetimin, drejt një përfundimi krejtësisht të gabuar.
E dini atë ndjesin kur keni pritur 1 orë për autobusin, fillon të bjerë shi, por nuk lëvizni sepse thoni me vete, po nejse, kam pritur kaq gjatë, po pres edhe pak. E po, kjo është gabimi i kostës së zhytur, por i aplikuar në një hetim. Pasi një hetues ka investuar javë të tëra duke ndjekur një pistë të caktuar, bëhet psikologjikisht e vështirë, pothuajse e pamundur të pranosh se ishte pista e gabuar. Egoja dhe koha e investuar bëhen papritur më të rëndësishme se e vërteta. Dhe kur dëgjohet kjo fjali, ose edhe kur thjesht ndjehet si ide në ajër gjatë një mbledhje, dijeni që hetimi është në rrezik të madh, sepse në atë moment qëllimi nuk është më të gjendet e vërteta. Jo, qëllimi është bërë të justifikohet puna e bërë deri tani. Dhe pikërisht ky është momenti kur drejtësia fillon të vdes. Por, fatmirësisht ka një antidot. Së pari, pauzat e planifikuara. Thjesht ndaloni në mes të hetimit dhe bëni pyetjen e artë. Po mirë, sikur ta fillonim këtë hetim sot nga e para, me gjithë informacionin që kemi tani, a do të ndiqnim të njëjtën rrugë? Së dyti, duhet krijuar një kulturë ku të ndryshosh mendje është shenjë force, jo dobësie, sepse në fund të ditës qëllimi është të jesh i saktë, jo thjesht kesh pasur të drejtë për teorinë tënde fillestare. Tani, kalojmë tek një tjetër anshmëri shumë e përhapur, le ta quajmë anshmëria e rehatis, ose anshmëria e status quo-s. Kjo është ajo tërheqja e fuqishme drejt përfundimeve që nuk prishin shumë punë. Pse? Sepse ndryshimi vërtet, si për shembull rishikimi një politike, ristrukturimi një tipi, apo largimi nga puna e një menaxheri të lartë, është i vështirë, kushton dhe krijon rrëmuj. Sa më e lehtë është thjesht të konkludosh si gjithçka është në rregull apo jo. Dhe ja ku kjo anshmëri bëhet një mjet i fuqishëm për të mbrojtur gjendjen aktuale dhe njerëzit në pushtet. Ka një ankesë serioze për një drejtor? Ishte thjesht një keq komunikim. Ka një problem të thellë kulture në kompani? Jo, ishte vetëm një incident izoluar. Në thelb, kjo anshmëri sakrifikon drejtësinë për hir të paqes, por është një paqe false, e ndërtuar mbi probleme që thjesht fshihen nën tapet. Tani, dikush mund të mendojë, po mirë, po sikur të vendosim një ekip të tërë për të hetuar, më shumë sy, më shumë objektivitet, apo jo? E po, jo domosdoshmërisht. Ndonjëherë, vetë fakti që je pjesë e një grupi krijon një anshmëri krejt të re dhe shpesh edhe më të fuqishme. Kështu që mirë se vini në kurthin e punës në grup. Ky fenomen njihet si mendimi grupor dhe është pikërisht kur presioni për të qenë dakord me të gjithë thjesht e mbyt mendimin kritik. Imagjinoni sikur jeni në një dhomë ku të gjithë po bien dakord për diçka. Edhe pse jo e shihni një problem të madh aty, nuk flisni. Pse? Sepse nuk doni të jeni ai personi që prish harmoninë. E kështu, harmonia e grupit fiton, por e vërteta humbet. Dhe kjo mund të çojë në vendime absolutisht katastrofike. Lajmi i mirë është se mendimi grupor mund të thyet, dhe kjo bëhet me mjete fare të thjeshta strukturore. Cili është më i fuqishmi? Caktoni zyrtarisht dikë si avokatin e djallit. Kur dikujt jepet detyra për të kundërshtuar, kritika e tij nuk shihet mos si sulm personal, shihet si përmbushje e rolit, dhe kjo jep leje gjithë grupit të mendojë në mënyrë kritike. Një tjetër truk, mblidhni idetë individuale me shkrim përpara se të fillojë diskutimi. Kështu siguroheni që zëri më i lartë në dhomë të mos i tërheqë të gjithë të tjerët pas vetes. Mirë, kemi kaluar ca kohë tani në errësirë, duke ekspozuar të gjithë këta sabotues të fshehur që minojnë drejtësinë. Tani është koha të ndezim dritat. Le t'i kthejmë të gjitha këto njohuri në një set mjetesh praktike. Pra, si mund të ndërtojmë një hetim që është më i fortë, më i drejtë dhe më rezistent ndaj këtyre kurtheve mendore? Ja, le t'i përmbledhim pak të gjitha armiqtë tanë në një vend. Kemi pëlqyeshmërinë sociale, që na jep informacione të lustruara, anshmërinë e negativitetit, që na bën të mbivlerësojmë dramën. Kemi gabimin e kostos së zhytur, që na mban të bllokuar në një rrugë të gabuar. Anshmërinë e status quo-s, që na pengon të bëjmë ndryshimet e duhura. Dhe së fundi, mendimin grupor, që e shndron unitetin në verbëri. Secila prej tyre, në mënyrën e vet, është një kërcënim serioz për të vërtetën. Dhe ja ku janë armët tona për të mbrojtur. Vini re diçka të rëndësishme që kanë të përbashkët. Ato nuk kërkojnë që hetuesit të janë super njerëz pa asnjë anshmëri. Jo, në vend kësaj, ato ndërtojnë procese më të mira. Ne e normalizojmë dëshmërinë për të luftuar atë dëshirën për të dukur mirë. Ne vlerësojmë provat, jo volumin e zërit. Ne ndërtojmë pauza strategjike për të rishikuar rrugën tonë dhe të caktojmë dikë që të na sfidojë hapur. Këto janë veprime konkrete, jo thjesht shpresa dhe dëshira të mira. Pra, ja ku jemi në fund. Të kuptuarit e këtyre anshmërive sigurisht nuk na bën imund ndaj tyre,
por na jep diçka shumë të vlefshme, një hartë të fushës së minuar. Na lejon të ndërtojmë sisteme më të mira, të bëjmë pyetje më të zgjuara dhe të jemi pak më skeptik ndaj përfundimeve tona të para. Sepse të dish se ku janë kurthet, është hapi i parë dhe më i rëndësishëm për t'i shmangur ato. Dhe kjo lë një pyetje të fundit në ajër. Nga të gjitha këto forca të padukshme, cila prej tyre paraqet kërcënimin më të madh për kërkimin e së vërtetës në çdo organizat?